Vës Prishtina dhe shpresoj që pavarësisht mutit i cili nuk është më i miri i mundshmi, të ketë edhe qytetuar më shumë për të festuar këtë ditë. Ndërka qëtash është koha për mysafirin në studio, sot do të bashkëbisedoj me historianin Durim Abdullahu, për shëndetje mirë se erdhe. Shëndetje në të mirë së gjej. Me që sot është 111 vjetori i pavarësisë Shqipërisë, si historian që je, a më mendojnë që gjeneratat e reja ndoshta nuk po janë qatë shumë të informuar sa i përket historisë që shqiptarët kanë kaluar ndër vite? Ndrojnë brezat edhe sigurisht që duhet më fresku edhe më mirëmbajt ajo që ka na dim për përgjithsisht për historinë, sidomos në për data kaq të veçanta që është 28 nëntori, që është në thelb dita jonë kombëtare realisht. Sa i takon kësaj date, kam përshtypjen që ende shumica e njerëzve gjithë në mos të madhe ajo çfarë din për 28 nëntorin dhe ngjarje që quhen në krimin e shtetit shqiptar në 1912 është shumë i dominuar prej filmit nëntor i dytë, i cili fundi është një film artistik, nuk është një dokumentar, dhe një pjesë të mirë të asaj që ka përmbon filmin vetvete, sigur që nuk përkon krejt me realitetin situash historik. Edhe është një farë sfide situash me i t'i kalu diso bindi ose stereotipe që i ka kriju filmin sa i takon 28 nëntorin. Dhe zakonisht në shkollat, prej shkollës fillore, por pastaj edhe në të mesmen, varësisht të cilin drejtë me zgjedhin, është lënda historisë, mirë po ka pas gjithmonë kritika sa i përket teksteve. Ajo që ma shumë po më intereson mua është që ju si historianëve dhe normal keni lexuar më shumë se ne të tjerët sa i përket historisë dhe dokumentet që i keni parë, mendoni që është e pasqyruar në atë mënyrë që ne të rinjt ose brezat edhe më të rinjt se ne që jemi, ndoshta të kenë një pasqyrë më të mirë për shtetë ndërtimin edhe të Shqipërisë, të Kosovës, por edhe trojet në përgjithësi shqiptare? Për fatë mirë, specifikisht kënë gjarje, pra proceset në për cilat ka kalu populli shqiptarë dheri të këkrimi shtetë shqiptarë në 1912 është shumë e dëshmuar. Qoftë edhe për shkak që është një gjarje relativisht e vonë, ka ndodhë para 111 vitesh, po edhe për shkak të rëndësisë së saj, ka një mori të madhe të dokumenteve, të telegrameve të kohës, të intervistave të bëra prej gazetarëve të ndryshëm të huaj, artikujve të ndryshëm, pastaj janë gjithë ato kablogramë dhe dokumente zyrtare të ministrive të jashtme të vendeve të cilat kanë qenë të interesuara ose dhe direkt të përfshira në krimin e shtetit shqiptare kështu me radhë. Përgjithsisht, dërësët është një ngjarje cila është studiu, si të ushë, historian një varforme në mos të madhe va kanë dhënë hakun, lidhemi. Ajo që mendoj unë që është paksa problematike, është fakti që koha kur ne jetojmë, mënyra se si plasonë informacionet në publiku në gjerë, shpesher është shumë vendimtare sa arrinë këj informacion tek publiku i gjerë. Pra, historianët mund të akin studiu gëgja shumë, mjaftua shumë gjithë këtë histori, por shpesher rezultatet e tyre ngelin brenda le temi komunitetit të shkencëtarëve dhe të historianëve. Pse ndodhë kjo? Ndoshta sepse duhet më shumë të zëmë dokumentarë televiziv, ose edhe emisione televizive, ku gjithë ajo që fardijet në këtë rast, me që përflasim specifikisht për 28 nëntorin, të nëzirët në forma, në trojta të cilat janë ma letësisht të përqushme tek publiku i gjerë, të jenë më të thjeshtëzuara dhe në forma cilat janë ma të përshtatshme për publiku në gjerë. Dhe e përmendet edhe ju vetë që nuk ka mjaftueshëm ndoshta dokumentar për cilët mund të informohen në përgjithësi. Ajo që më bëri përshtypje është që brënë në rrjetin tuaj sociale keni shpërndar një fotografi që keni shpjeguar për dy truproje të Ismail Qemalit, të cilët janë nga Kosova. A i bje kjo që ndoshta nën gjenerata dhe në të kaluarën janë kosovarët më shumë, po e them kështu me që të gjithë jemi shqiptarë, kosovarët kanë qenë më jo besprejmë se të tjerët, apo se ka ndodhë kjo? Ndoshta jo, besprejmë, por lidhët me një kontekst caktum historik që godë me menimin 1912. Gjithë kjo rrugtimi, lethemi, i krimit të shtetet shqiptarë, e cili ka shumë adresa sa i takon originës, po merë një udhë veçanërisht në vitin 1912. Vitin 1912 duke të sigur me qenë një dekadë ose një shekull nga njerë kur ta shosh brenda për brenda, sa shumë ka pas zhvillime edhe kapërcime të mëdha. Në fillim të 1912-ës në janar,
ka një mbledhje në lagjën taksim të Stambollit, që në histori njëtë si mbledhja ose komploti taksimit, ku prej 25 deputetve shqiptarë në parlamentin Osman, 6 prej tyre, umbledhen në shtëpinë e njërit prej tyre, të Syria Bevlorës, që ishte kushëriri par Ismail Qemalit. Në atë mbledhje ka qenë përveç vetë Syriajt, ishte Aziz Vrioni, Hasan Prishtina, Esat Toptani, Mefit Bejli Bohova dhe Ismail Qemal Lura. Dhe këta të gjashtë u betun që të më zëndjerin asgjë jashtë bisedimeve të tyne brenda ati takimi, edhe marën vesh që të bojnë një kryengritjet përgjithshme në krejtë Shqiprinë, po veçanërisht në vilajetin e Kosovës, sepse kjo zonë ishte dëshmu në dy vitet e fundit, prej 1910-11, për efikasitet letimi më të madhë të kryengritjeve. Dhe Hasan Berisha, që ne njohim si Hasan Prishtina, me që ishte deputet i Prishtinës në parlamentin Osman, mori për si për realizimin e kryengritjes. Këtë kryengritje e realizon sigurisht me lidert lokal të zonave, sigur Idris Seferi, Sabo Letini, Ahmed Elia dhe të tjerë. Dhe përse në 1921, pak ku pas përfundimit luftës parë botërore, Hasan Prishtina botën në Shkodër një broshur, kështu e qunaj, që i ka vu titullin paka shumë një shkurtes e kujtimeve të ti. Tek kjo shkurtes, tek kjo tekst i shkurt i kujtimeve të ti, a i thot që në kretë këtë plan tonin, thot për cilin u marën vesh në taksim, thot qartaz i Kosova kishte një rol qëndror. Thot dhe unë u angazhova, thot të siel 15.000 pushk austriake Mauser për më armatus vullnetarë të kryengritjes dhe kisha me vete në mosgaboj 10.000 lira thët me cilat do të financojë më tutje kryengritjen. Kryengritja u realizu më shumë në vilajetin e Kosovës, se sa në vilajetet e tjera, edhe për një mori rëthanave të tjera në tëtor, me tëtë, përkacisht 18 tëtor, 1912, shpërthen lufta parë balkanike, atër kur Mali Zi fillimisht, pastaj Serbia, Greqia dhe Bulgaria sulmojnë perandurinë Osmane dhe 4 ditë pas nisjes 160 mijë trupave sërbe prej nishit drejt jugu, drejt Kosovës, ata rrinë të futën në Prishtinë. Periuda tetor-nëntor, pikërisht atër ku shpallët pavarësia e Shqipërisë, është periuda me mësë shumë të viktima, mendojnë në historinë modernë në shqiptarëve. Brenda jo më shumë se 2 mujë vetëm në krajinën e Kosovës, trupat ushtarake të mbretërisë e Serbisë, po dhe trupat jo të regullë, të atë qetnike sërbe vrasin dikun bi 25.000 shqiptarë. Dhe në krejt këtë zalamahi, dhe të të prisit lokal shqiptarë përpichin e bon një rezistencë, e cilja është shumë e kufizume, sepse vetë ushtrit Osmane pësojnë debakël në Kumanov, pas të e me vonë në Selanik, e kështu më radhë dhe shkojnë duke u tërhjek drejt bregdetit, veçanërshë drejt kalosë Sejaninës. Në krejt këtë përpjekje, kemi një person veçanërshë të cili mundohet me boqëmës për me organizu një rezistencë dhe kjo është Is Boletini. Ashtu si që kalon të rëfyme në kujtimet e ti Tafil Boletini, i një piti, a i të rëgën për pjekët e Isës për me ndalë fillimisht deportimin e trupave sërbe drejt Prishtinës, pastaj për pjekët për me organizu një rezistencë gjithandej në përvilajetin e Kosovës për pjekët të cilat nuk dhojnë si tush rezultate. Për fundimisht, a i kalon në Sedlar, nga Sedlara në Prizren, nga Prizrenin e Gjakov, del në Kukës, prej Kukësit drejt Dibrës, drejt Fjerit, Elbasanit, Fjerit për me shku në Vlorë. Dhe më bërri në Vlorë dikun me më shumë se 200 vetë që ka me vetë, nësën e tyre madje dhe familjarë, gra dhe fëmi të disa prej prizve lokal shqiptarë cilë të kishtë marë si tush me vetë. Dhe kur arri në Vlorë, pavarësisht që Ismail Qemal Lura ishte prej Vlorës, a ishte në vendlinjen e ti, me gjithë atë kishte rival si tush politik, dhe në mbledhen e në ato 7 mbledhet e kuvendit të Vlorës, kuaj u propozu edhe u zgjëdhë kryeministri parë i një qeverie të përkëshme të shtetit shqiptarë, që diçka që është me rëndësi tuat është që ky shtet shqiptarë që u formu në 1912 ishte mbretëri, nuk ishte republikë, por fakti që nuk ishte një mbretë, ne e njohim vetëm kryeministrin që ishte Ismail Qemal Lura. Dhe ky erdhi me 200 trupa që ishin vullnetarët e ti kosovarë. Dhe në këtë pik, Ismail Qemal Lura i kërkoj që të zgjidhte
dy persona Sama Besnik për mi vendosë si trupruje të ti. Ismail Qemali, Isbolitini, në fakt, zhodhe dy shaljan, Halim Mus Bajgorën edhe Ahmet Ali Lapin, të cilët nuk e lëshun kom shumë andej si të ushqy Ismail Qemali, në bënin roje edhe tek zyra ti, po edhe kujdeseshin për ato që nasë të dëshymë mbrojtje e afert për kryeministin e poshqiptar. Dhe 111 jetë pas, ende festohet festa e pavarësisë 28 nëntori, mirë po, nëse e krahasojmë vitet e kaluara, a ka zbehje ndoshta të interesit publik edhe nacional për të festuar festën e flamurit? Jo, më duket se ka ngritje në fakt, në kuptimin që në të kaluarën edhe për arsye të thush politike, ta zëm, po nisemi prej Kosovës, në periudën kur kemi qenë në Jugoslavi, ne kemi pas pafund kufizime në përdorimin e flamurit, simboleve kombëtare e kështu me radhë, pastaj periudha që vështirë, dekada e fundit e viteve 90, periudha luftës e kështu me radhë, që periudha luftës i ka shtu një ngarkesë tjetër të rëndësishme historike datës e 28 nëntorit, me që është dita kur për herë të parë shfaqen publikisht dhe dalin në publik ushtarët e ushtrisë trimtare të Kosovës. Unë kam përshtypjen që me kalimin e viteve ne vetëm se e kemi perfeksionuar, le të themi, traditën e festimeve të 28 nëntorit. Kemi më shumë koreografi, kemi më shumë flamoj, kemi më shumë organizime, më shumë koncerte, aktivitete kulturore, aktivitetet përbashkëta të dy qeverive në Kosovë, në Shqipëri, e kështu me radhë. Më duket se ne kemi kriju gjithë një traditë të mirë të festimeve të 28 nëntorit. E me që e përmende dhe politikën, se qëndrojnë dhe shqiptarët në gjitha trojet, ku më shumë dhe shta diskriminohen për shkak të politikave? Krimi i shtetit shqiptarë në 1912, përvec është një pikë prerje në kuptimin që jep fund periudës së gjatë të perandurisë osmane, krijohet paraqet edhe një garanci të fuqishme për mbrojtjen edhe avancimin e më të utjeshëm të interesave politike të shqiptare. Pra një farë padosh në përdora të termat e patrinalizmit, po shteti shqiptar është vetë thelbi si tushë i organizimit politik të shqiptarve në Balkan. Për fatë mirë, ne kemi arrit me kërru një shtetë të dytë shqiptarë në Balkan me Republikën e Kosovës, edhe po të ashosh në një pikpamje të gjerë, shqiptarët asnjëherë nuk kanë qenë më mirë politikisht, veçanërisht në, le të themi, dy shekujt e fundit. Kanë dy shtete, cilat kanë atë fuqi që kanë, edhe kanë ato mekanizmat cilat i kanë, cilat i shfrytëzojnë për mbrojtjen edhe të shqiptarëve të cilat nuk janë pjesë e trungut të dy shteteve shqiptare cilët janë jashtë se dushë kufive. Për shkak edhe të ngjarjeve të fundit viteve të kaluar, më shumë është përsëritur fjala popullore, fjalia popullore, një histori e haruar mund të përsëritet. Cilë është kuptimi ndoshta më letrar ose më i dokumentuar rreth kësaj fjalie dhe a mendon që edhe ngjarjet e fundit pak përplaset, po hin pak politikës dhe nuk kemi si ta bëjmë ndryshe, të kërcitjes që kanë pas kryeministra shqiptari, Edi Rama edhe kryeministri Kosovës, Albin Kurti, a mund të lidhën ndoshta, a mund të ngrihet një paralele edhe për këtë fjali? Apo është e thënë vetëm në aspektin e historisë për shkak edhe të geopolitikës që është e Ballkanit? Sidomos tash, kur i dim që edhe afër nesh ka edhe luftra. Arali kulturor, politik, ku jetojnë shqiptarët, që është ai europian, është zona ku mësë shumë të respektohet tradita dhe historia në politikë, deri të simbolikat e protokollit. Një prej problemeve, ndoshta, ose fatkecive të politikë bërjes në botën shqiptare, është atëherë kur krahët të ndryshëm politikë, subjektet të ndryshme politike, aktivistët të ndryshëm politikë, përpiqen të bëjnë një politikë që është e zhveshur nga historia. Për fatë mirë, tash veçanërisht në Kosovë, kemi si tush një kost politike e cila nuk e sheh hiç të ndarë politikën prej historisë, për te divergjencave, dallimeve që mund të kenë qeveria e Kosovës edhe ajo e Shqipërisë. Unë jam shumë i bindur që të dy titullarët e guvernave, me që jemi me 28 nëntorë, se kështu i referoheshen qeverisë në kone Ismail Qemalit, edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, janë shumë të vedishëm për peshen
që bortin institucionet me cilët ata drejtojnë. Fati politik i shqiptarëve në Ballkan nuk është i shkëputshëm. Ajo që ngjet me Kosovën, ajo që ngjet me Shqipërinë janë të ndërlidhura. Edhe të tjerët, qoftë ju përmendët fqinë cilët kanë edhe pretendime si thush ndaj nesh, nuk na shohin si thush të ndarë, as më pak ne nuk duhet me pa të ndarë veten tonë. Fati politik i shqiptarëve si në Kosovë, si në Shqipëri është në mënyrë të pashkëputshme i lidhur me njëri tjetrin. Dhe po kthehemi pak edhe të traditat, a janë ende gjallë traditat, apo qëndrojnë këmbë? Po e them në çdo aspekt të mundshëm. Shqiptarët janë përfshi relativisht vonë në revolucionin industrial, që ka qenë një farfurë, po themi, armiku më i madh i traditave në Europë. Kjo është arsyeja pse Ballkani në fakt përgjithsisht është një zonë në Europë ku traditat janë rrujt shumë më shumë dhe shumë më mirë sesa në vendet të tjera të Europës. Kam përshtypjen që ne kemi një kulturë unike, shumë origjinale të konservimit të traditave, kulturë kjo e cila në kohën kur ne jetojmë prodhon si thosh subkultura të ndryshme të kombinimit. Për shembull, kostumi që ke veshur sot, që është mirëfillë si thosh me motive, kam përshtypjen që po ngjasson me kostumet e Medvegjës. Po, e Medvegjës është. Dhe keni përshtatë me një fustan që është thosh modern, ndoshta në studio pas kemi shembullin më të mirë se si mbijetojnë edhe përshtatën traditën. Po, është e vërtet ajo që sa po e thatë. Jo, dhe ndoshta për fund, në përgjithësi, zotja Abdullahu, nëse i kthehemi edhe kohë se përmendet edhe jo që në 97-ën ka qenë edhe dalja e pare ushtrisë lirimtare të Kosovës, sot në ditët e sotit apo bëhet mjaftueshëm për personalitetet historike edhe të Kosovës, por edhe të Shqipërisë dhe ndoshta ata që falë tyre sot jemi gjallë edhe veteranve. Si institucionit karshit tyna, me ndoni që kanë trajtohen dignitet shumë kjo kategori e veçantë? Kosova ka 4-5 institucionet cilët e kanë mision ta studion historinë. Akademia Shkencave, Instituti Historisë, Instituti Albanologjik, Universiteti Prishtinës, dhe cilët e kanë për detyrë, si thush, këtë që për thënë jo, pra të studiojnë edhe të bëjnë të njohur për publikun, jo vetëm atë shkencor, për dhe gjerë, historinë e figurave të rëndësishme, cilët në të kaluën, qoftë kanë hedhë themelet e shtetit shqiptar, si që është rasti për cilën përflasim, sot qoftë kanë qenë të rëndësishme lëvizjen e gurve në për procesit historikën e cilat kanë kalu si të shqiptarët. Problemin dhe është ajo me madhë është fakti që tradita jonë, qoftë shtetërore, qoftë e studimeve, është shumë e fragmentarizume, dhe të ka përjetu shumë pikë premje, dhe gjithmonë kërkon kohë që ajo të renovohet, të rikthehet dhe të përdoj rezultate të reja. Me gjithë ato, jem shumë optimist. Në këtë sens, ju referu të veçanisht luftës së fundit, ka kalu një qerek shekulli prej luftës së fundit, edhe është një farë distancë, le themi, e mjaftueshme, ndoshta, e qoftë për reflektim, qoftë për njohje, për studim, për rezultatet e reja, për kashi, për shembull, historisë së luftës të fundit në Kosovë. Mendoj që studimi dhe njohja historisë duhet të paraprijë, duhet të prodhoj produktet e domosdoshme dhe të nevojshme që pastaj i ndjek shteti me politikat e veta. Zotja Abdullahu, faleminderit shumë për bisedën që zhvilluam sot në këtë ditë feste. Ju faleminderit shumë juve për ftesën, urime 28 nëntori, urime shikuesve të ATV-s këtë festë. Faleminderit gjithashtu edhe juve. Ndërkohë, para se të shkojmë marketing, lidhemi edhe me Shqipërinë atje për të parë se si po festojmë.